Zyrkon, po më thonit, ndërko që isha në lidhje me Ermalin, se ka një informacion të fundit? Po, ka një protesta, një pjesë e studentëve janë zhvendosur te Kryeministria dhe po shtohet numri i protestuesve para Kryeministrisë, pra tashmë nuk kemi vetëm një grupim studentësh apo dy, por janë më shumë, janë tre grupime dhe është një grup i madh i cili është drejtuar drejt Kryeministrisë. Kemi foto ose video? Ka, në kanë dalë në rrjetet sociale, kanë dalë po, në moment. Ka, sa po kanë filluar qytetarët të mblidhen aty dhe të organizohen, pra kemi një protestë e cila po shpërndahet në gjithë Tiranën. E duket sigurisht e paralajmëruar dhe vetë nga kuptuar më sakt nga vetë kryeministri i cili e rrethoi pak orë më parë kryeministrin me kordon policie dhe bllokoi dhe rrugën në të dy senset. U bllokua rrugën në dy senset para kryeministrisë, bëra një transmetim live përpara ku tregoja se aty ishte bllokuar dhe bulevardi Dëshmorët i Kombit ishte plotësisht i lirë nga asnjë makinë, vetëm pak urban që qarkullonin dhe kryesisht ishin agent të policisë të cilët ishin civil që mbanin në kontroll njerëzit të cilët kalonin në rrugë. Kjo ishte situata. Tirana sot në të katërt cepat siç bën zakonisht. Po. Çfarë të bëri më shumë përshtypje? Më shumë përshtypje. Kjo është një situatë në fakt kritike, po të shikohet në gjithë analizën, pra kemi studentë të cilët nuk negocionin me kërkesat e tyre. Ata kanë nxjerr 8 kërkesa, por që në fakt ato 8 kërkesa janë 8 herë 8 të tjera, pra në të gjithë totalin e tyre, se të të kërkesat janë bazike, por çdo kërkesë më pas duhet pasuar me zgjidhje të tjera, që minimalisht se cila kërkesë ka 8 pika të tjera, dhe kështu i bie që tjetë në progresion gjeometrik që në 64 kërkesa, e thënë ndryshe duhet riformuluar edhe njëherë ligji i arsimit lartë, dhe që të bëhet kjo, fillimisht duhet të paktën në të gjithë atë çfarë duket, duhet që ligji i cili kaloi 2 vite më parë, ta abrogohet nga qeveria dhe që të kthej qetësinë në një farë mënyrë tek studentët. Po kjo do diskutime. Diskutim, studentët nuk pranojnë të ulen negociata dhe në diskutime. Nuk ka fare pse të ketë diskutime, e parë nga këndvështrimi im, studentët janë shumë të qartë në thirrjet dhe kërkesat e tyre. Në fakt sot kanë qarkulluar me mira mesazhe në rrjetet sociale, i vetmi që është ulur në bisedime me kryeministrin i vetmi ka plot, por ndër të tjerët më kryesori ishte kreu i Partisë Demokratike, i cili, të cilit i dha një pushtet të përkohshëm 6 mujor, disa ministri, edhe më mbas e pam se ku përfundoi opozita. Jo, të gjithë kujtojmë edhe shprehjen e Bashës, nëse më hedh një herë. Po, nëse më hedh, siç duket studentët kanë qenë shumë të vëmendshëm nga kjo dhe nuk shumë të vëmendshëm nga kjo dhe nuk kanë pranuar që të nëse do të pranonin hipotetikisht thua që po themi zyra propagandës në kryeministri do t'i kishte nxjerr të dështuar nga i gjithë ky organizim. Sigurisht, unë mbaj mend ndoshta para 2 vitesh ose 3 vitesh një pjesë e grupeve studentëve kur është bërë një protest për çështjen tek gjeologji minjera, sepse tokë hapësira aty do i kalonte një institucioni tjetër, gjykatës kushtetuese. Mori një grup studentësh brenda dhe unë kam kontaktuar me disa nga studentët që kanë qenë aty brenda në takim. Rama u kishte ulëritur, ulëritur dhe shar, në një mënyrë banale dhe absurde, dhe më pas i kishte nxjerrë nga zyra dhe aty ishte mbyllur gjithë biseda, ndërkohë që realisht aty është pushuar, nuk po punohet, pra që të bëhet gjykata e lartë, por gjithsesi projekt ligji dhe vendimet kanë kaluar, pra është një vend i cili ku mund ndërtohet. Studentët e kanë humbur atë betejë nga ana ligjore të paktën, ndërsa nga ana reale akoma s'kan filluar punimet. Por kuptohet me mjetet të propagandës që ka kryeministri në dispozicion, me mediat që kanë në kontroll, ai mund ta manipulojë situatën në çdo moment. Studentët janë treguar shumë kritik në një anë dhe shumë mendje hapur në anën tjetër, po të vëm re edhe kur kanë qenë pjesëmarrës në studi ka pasur mbrëm tek opinion, ka pasur një numër të madh studentësh, të cilët në një farë mënyrë bën ping-pong me gjitha batutat e Ramës, ja kthyen dy fish dhe nuk kishte një zë i cili mund t'i manipulonte studentët, po themi duke i ndar apo duke i vendosur jo, në të frustruar nuk janë, por gjithsesi kjo ditë 8 kuptoi që ishin më të shumë në numër, edhe për shkak të universiteteve të rrethëve, por edhe për shkak të gjimnazistëve, të cilët i bashkuan protestën. Gjimnazistët ka pasur por dhe duket sikur ishin më të përçarë sot. Më të përçarë. Kuptohet që ajo protestë është një protestë e studentëve dhe kuptohet po ta marrim edhe nga ana politike që mund të përçarë studentët. Studentët janë votues, i bie që të jenë votues, paktën një vit më parë kanë votuar dhe ata kanë bindjet e tyre politike dhe partijake.
dhe këtu ata ndahen. Jo, deri këtu s'ka asgjë të keqe. Problemi është kur thirrjet janë për njërin krah apo për tjetrin, por që të jenë pjesëtar të forumeve nuk ka asgjë të keqe. Absolutisht, ndërkohë që qeveria me duke përdorur, po themi, atë pjesën e rinisë të cilën e ka në strukturat e saj partijake, Freshi, ka luajtur rolin për të dominuar në një farë mënyre protestën. Kuptohet që ata nuk e ndalojnë dot protestën, sepse kjo protestë buron jo vetëm nga një numër shkaqesh të vegjël, po themi edhe nga ato të cilat ata kanë paraqitur. Kjo është një protestë e cila i ka rrënjët këtu e të paktën unë kur kam qenë student, po them këtu e 10-15 vite përpara. Pra nuk ka lidhje me 8 pikat që kërkojnë studentët, arrit theksim edhe njëherë, është më shumë se kaq. Absolutisht, absolutisht është më shumë se kaq, sepse edhe nëse do merret në, domethën rritja e tarifave të cilat i është bërë studentëve, nëse rritja ekonomike nga vitin e vit do shkonte normalisht me rritjen e tarifave nuk do kishte asnjë gjë të keqe, por siç duket studentët janë përballë një situatë të cilat ata realisht nuk mund ta paguajnë tarifën, realisht nuk mund të paguajnë edhe gjobën që ushtua me VKM. Tani u duhet më sqarosh një pikë. Tu ka dëgjova një nga studentët që intervistuan pak më parë nga ultimatumi që ishte ditën e sotme ora 16, ai tha do të kalojmë në përshkallëzim nesër. Por është, aktualisht është përshkallëzuar situata, po ta vëmë re, domethënë kemi një bllokim të disa arterive që nuk ishte, fakti që nuk ishte të themi e mirë menduar se si do të veprohej pas orës 16 nëse kryeministri Rama nuk do të kishte një përgjigje për ta. Kjo është më mirë apo është më keq në thelb? Më mirë apo më keq, varet se nga se si do perceptoj situata tani dhe nuk dihet absolutisht se si do shkojë. Kjo është më keq absolutisht për qeverinë dhe për qeverinë dhe më gjerë edhe për qytetarët e Tiranës është më keq sepse kjo situatë nxorr një tjetër situatë akoma më alarmante tani problematike, të cilët kanë bllokuar në një farë mënyrë arteret kryesore të qytetit, kanë bllokuar pjesën tek zogu zi, të gjitha arteret të zogu zi, të cilat janë arteret kryesore që bëjnë lëvizjen e të gjithë trafikut në qytetin. Të mendosh që rreth rrotullimit tek Shqiponia është i bllokuar për shkak punimeve, vetëm zogu i zi ngelte për të qarkulluar. Për të qarkulluar, dhe aty është bllokuar, pra është një situatë e cila në një farë mënyrë përkeqëson edhe jetën e qytetarëve të Tiranës, por kjo siç duket ka ardhur edhe nga rebelimi i studentëve. Studentët janë të indinjuar me sjelljen e kryeministrit. Ata nuk janë drejtuar asnjëherë kryeministrit, në fakt janë drejtuar ministres së arsimit dhe kjo kryeministrin e ka bërë shumë nervoz në të gjithë situatën. Ai ka kërkuar disa herë dialog dhe studentët nuk janë përgjigjur. Edhe në një moment mbrëm që donte të hynte në linjë direkte të bisedonte me studentët, ata nuk pranuan, pavarësisht se kjo u mohua nga kryeministria. Pra studentët i kanë qëndruar fort kërkesës së tyre dhe i kanë qëndruar edhe në një farë mënyre injorimit që i kanë bërë kryeministrit. Unë kam bërë disa statuse në rrjetet sociale. Po nuk e di nëse ju kujtohet memo e Gent Sejkos lidhje pikërisht me këtë që thoni që kryeministri është acaruar jashtëzakonisht me mënyrën se si po protestojnë dhe faktin që studentët nuk pranojnë diskutime. Ishte një memo që po bënte xhiron e rrjetit sot. Nuk e di nëse kujtoni ju, sepse momentalisht jo, unë kujtoj diçka që më erdhi natyrshëm, të thoja që studentët nuk pranojnë të flasin me kryeministrin dhe janë mbi 100.000 student në të cilin në këtë grupim askush nuk shkon të bisedojë me kryeministrin, pavarësisht sa i jeftonë dialog. Atëherë lind pyetja, kryeministri kujt është ky? Sepse studentët nuk e pranojnë në një farë mënyrë si kryeministër. Pra nuk po i drejtohen më si kryeministër dhe kjo se tush është një situatë është shumë delikate si situatë, pasi ata nuk po e njohin më si kryeministër, njohin ministrën e arsimit, i drejtojnë mesazhe ministrës së arsimit, i kërkojnë asaj zgjidhje të problemit, ndërkohë që nuk njohin kryeministrin. Po çase e kryeministrit Rama nga arroganca e fillimit me ato përgjigje që kanë natyrë tani. Absolutisht kryeministri duhet të bëjë akrobacira tani nga një pse shikoni një siklet të madh realisht? Absolutisht është në një siklet, kushdo kryeministër të ishte, do ishte në një siklet të madh sepse ka përballë studentët dhe studentët janë të vendosur në një anë dhe siç e thashë më para, nuk janë vetëm ato 8 pika të cilat janë në duket të pasqyruara në atë formë, po të marrim edhe mënyrën se si janë shtruar pikat, në fillim ishin 1 2 3 4, ku pika 4 ishte VKM-ja që nxori kryeministri, mbas po themi talljes që bëri kryeministri me studentët në një farë mënyre, studentët reaguan shtuan edhe katër pikat e tjera. Filluan pastaj të nxirin edhe problematikat brenda fakulteteve që janë në një farë mënyre problematika të brendshme, konfliktet që kanë me pedagogët, nepotizmin që ka brenda fakulteteve, ato pjesën korruptive, pjesën
errët të asaj çfarë nuk duket në media, është që kërkojnë favore seksuale disa pedagog për të marrë një notë për gjithë e tjera. Dhe të gjitha këto u bën të dukshme si tush nga kjo protest. Këto çfarë unë po them në këtë studio, thuhen normalisht dhe rëndom në të gjitha auditoret e fakulteteve. Unë kam qenë vetë student për një kohë të gjatë, në fakt, kam qenë ngeles shembullor. Po, përfundojnë një historinë, sepse do të dalë unë një konkluzion. Kam qenë ngeles shembullor dhe kam pasur shumë përplasje me pedagogët në raport me kurrikulat, me cilësinë e librave etj. Etj. E kam kërkuar vazhdimisht në Fakultetin e Ekonomisë ku unë kam qenë, derisa arriti një pikë kritike ku vetë disa nga pedagogët, të cilët unë kisha konflikt, thanë që ti nuk do diplomohesh asnjëherë. Por kjo u kalua më mbas pasi ata e kuptuan, një pjesë e mirë e tyre e kuptuan që ishin gabim në pozicionin që kishin marrë. Studenti është fakulteti në një farë mënyre. Në studenti është ai i cili i ofron punë pedagogut, sepse nëse s'kemi student, s'kemi as pedagog. Mund të keni qenë ngeles, por kjo s'do të thotë gjë. Jo, kam qenë shembullor, do thoja. Që kishit edhe kishin gjetur shumë shkallë. Jo, domosdoshmërisht duhet mesatare e lartë. Jo, patën në të qeveri për që qoftë edhe ministër. E përdora këtë. Jo, qoftë edhe ministër mund. E përdora këtë për mënyrën se si është shprehur kryeministri për studentët cilët protestojnë. Qartë, zgjon, shiko, ka edhe një problem tjetër këtu. Studentët na dhanë një leksion edhe për një arsye tjetër. Po të marrin profesionin e gazetarit ka jashtëzakonisht probleme. Qoftë në pagat e tyre, qoftë mungesa e sigurimeve, qoftë vonesat, qoftë statusi që nuk i mbron. Dhe po të marrim shumë profesione të tjera, të gjithë kanë probleme, por askush nuk ngrihet, ç'është e vërteta. Dhe ky ishte një leksion që duke u ngritur tregon se sa i kalbur është sistemi nga brenda dhe ajo vitrina nga jashtë, ai dyqani që i ndez ato dritat nuk ka asnjë lloj kuptimi, ndërkohë që magazina është në pikë të hallit brenda. Po, kjo po të shikojmë tani edhe reagimin e qytetarëve në disa rrethe të Shqipërisë në një farë mënyrë, të cilët kanë reaguar për çmimin e naftës. Kemi studentët e infermierisë, studentët dhe infermierët, të cilët kanë reaguar te spitali Nën Tereza, sot është hequr. Kanë paralajmëruar datën 20 për protestë. Po, kanë paralajmëruar dhe student, një nga infermierët, i cili ka organizuar, po organizonte protestën, unë kam takuar rreth 2 muaj më parë, studenti Edison Jançaj, është student, në fakt nuk është student, infermier, kërkoj ndjes, sot është pushuar nga puna, për arsye sepse kjo kuartë... Si hakmarja? Si absolutisht si hakmarja, aji është një infermier shumë i përgatitur, unë e kam takuar, është një person shumë pozitiv, por aji kërkonte shumë për kolegët e tyre, pra kërkonte kushte më të mira, për arsye sepse nuk ishin doreza sterile, nuk ishin mjete, u kishin bërë parkingun. Dhe kjo quhet kërkon shumë, ëh? Jo, kërkon, po themi kërkon shumë. Ironikisht po thendon që kjo është kërkon shumë. Për qeverinë dhe për administratën aty ishte shumë, ishte e papranueshme. Këta kërkonin që sa herë që hynin infermierët duhet paguani nga 1000 lek tek oligarku i radhës i cili ka marrë koncensionin. Pra e gjithë kjo frym ka filluar të shtrihet edhe në grupet e tjera sociale, domethënë jo vetëm te studentët. Ne do shohim në ditët e vijim që do ketë protesta të gjitha grupeve të tjera. Do mund të kemi protesta të mjekëve dhe të infermierëve, mund të kemi protesta për çështjen e çmimit të karburantit, mund të ketë protesta të minatorëve, të cilët realisht kanë protestuar disa rreth 2 javë më parë tek kryeministria, por edhe mediat e kanë pasqyruar në mënyrë të vagullt. Pra kemi një zgjim të gjithë shoqërisë, duke i kërkuar kryeministrit, në një farë mënyrë llogari dhe jo vetëm kryeministrit, por gjithë klasës politike. Me sa duket kryeministri Rama s'ka parë gjë akoma. Me sa duket kryeministri Rama po provokon që të shikojë akoma më tepër. Sepse në një situatë të tillë një kryeministër duhet të ishte më i përgjegjshëm, qoftë me deklaratat, qoftë me mënyrën se si duhet vepronte me qytetarët dhe me studentët. Domethënë ju thoni që nuk mbaroi me kaq protesta e studentëve. Absolutisht, ata nuk do të rihiqen dhe protesta dikush do të rihiqet në këtë histori, por mbetet për të parë. Studentët njëherë nuk do të rihiqen. Ata mund t'i përçajnë, mund dhe unë do të deklaroja diçka në një farë mënyrë sepse unë kam lëvizur gjatë gjithkohës duke parë situatën dhe mua më vjen shumë keq kur vin ato momente delikate që në një farë mënyrë protesta mund të pilotohet ose mund të jepet një rrugë e gabuar të gjithë asaj çfarë po ndodh për ta çuar në një rrugë qarre. Unë isha te kryeministria përballë ndërkohë që ishin bllokuar të dy arteriet, cilët kalojnë te bulevardit Dëshmorët e Komit nga policia, pra ishte krijuar terreni ku mos kishte trafik, u zhvendosën të gjitha makinat, ndërkohë makinat e Ministrisë së Brendshme mbusheshin me punonjës të administratës, të cilët dilnin nga zyrat, edhe nisëshin për te Ministria e Arsimit. Nuk e di arsyen, ndoshta do ketë ndonjë mbledhje te Ministria e Arsimit, ndonjë mbledhje, do thoja, ndoshta
një mbledhje e brendshme brenda strukturave. Do të jetë i lidhur me këtë sepse është jashtë orarit punës. Absolutisht po, ose do ketë ndonjë show të radhës që mund të përdorin një grupim studentësh aty brenda për brenda, të cilët në një farë mënyrë mund të kompromentohen ose mund të hyjnë në dialog me ministrin apo me punonjës të ministrisë apo qoftë edhe me kryeministrin. Ndërkohë që dalim në një deklaratë janë sigur dakord, po sigur janë dakord ose pjesa më e madhe janë dakord. Do kemi un pres që në këto në deklaratën që do dalim më vonë nga kryeministri që do jetë në një studio te Alban Dudushi, pres që kryeministri të sulmoj të gjithë studentët cilët kanë bllokuar zakun e zi, duke i quajtur ata në gjuhën që ai rëndon përdor barbar, kamzalinja, shpellar, edhe format nga më të ndryshmet, që këta e kemi parë edhe tek kryeministri, po edhe tek kryetari i bashkisë. Pse çfarë dallimi ka nëse bllokon zogun e zidh apo bllokon rrugën e Durrësit? Do japi retorik kryeministit për ta përdorur këtë duke i vendosur studentët përballë qytetarëve të Tiranës, pasi shumica e studentëve të jemi korrekt janë nga rrethet dhe shumica e atyre janë të sistemit bachelor, janë viti i parë, viti i dytë, viti i tretë në gjithë këtë. Po megjithëse ne sot pam që pothuajse të gjithë dritaret dhe balkonet ishin mbushur me qytetarë të Tiranës që duart rrokisnin studentët kur marshonin në rrugë. Kjo mbetet për të parë. Po, absolutisht mbetet për të parë, por gjithsesi, domethënë nuk është ndonjë gjë e këndshme të ngelesh në trafik. Jo, sigurisht. Dhe në një mënyrë krejt të palajmëruar. Është si të surprizë që ti gjendesh pasaj në një blok dhe ti nuk mund të kthesh as mbas, as sepse i tillë është ndërtuar sistemi i qarkullimit në Tiranë. Domethënë është një sistem i cili po bllokove një arterë që bllokuar të gjithë rrugët e Tiranës. Zekon duhet ta mbyll te kryeministria tani? Kam përshtypjen që po, do mbyllet te kryeministria, besoj që studentët do bashkohen dhe do shkojnë drejt kryeministrisë. Nuk e di se si do vazhdojnë. Unë uroj dhe shpresoj që studentët qëndrojnë kërkesave të tyre dhe madje të shtojnë ato, sepse problematikat që kanë brenda fakulteteve janë shumë të mëdha. Një gjëja kryesore është, unë do e them këtu dhe kam përshtypjen që nuk do ju pëlqej shumë pedagogëve që dëgjojnë, lidhjet nepotike në fakultetet dhe universitetet e Tiranës janë skandaloze. Kemi pedagogë të cilët absolutisht janë fëmijët, i kanë pedagogë prapë, kanë tezën, hallën, gjajën, dhe është një lidhje nepotike kështu. Dhe gjithashtu, në të gjithë pedagogët, ose shumica, mund të them 10% e pedagogëve, kanë shkuar aty me merit për shkak të rezultateve. Shumica e tyre janë politik, janë zgjedhur në kushte ose në kohë të ndryshme politike, një pjesë i ka futur PD-ja, një pjesë tjetër ka futur PS-ja, një pjesë tjetër LSI-ja, pra janë të gjithë pedagogët janë politik. Studentët kërkojnë që kërkesat e tyre ose lëvizja e tyre të mos quhet politike, por në fakt është politike sepse përballen me politikën. Edhe kur përballen me pedagogun në auditore, pedagogët mbas tyre kanë politikan. Janë ose gra deputetësh, ose gra ose burra, të cilët kanë gratë e tyre në zyra dhe në drejtori kryesore. Pra është një katrahur e cila besoj që duhet marrë fund dhe duhet shtuar në kërkesat e tyre. Gjithashtu dështoja edhe dypunësimin e pedagogëve. Unë kur kam qenë student e kam vuajtur shumë, pasi pedagogët ishin të dypunësuar, punonin edhe në shtet edhe në privat dhe kryesisht abuzonin me Universitetin Shtetëror, pra vinin më pak, spjegonin më pak, kishin më pak kërkes llogarie, ndërkohë që universiteti privat i paguante më shumë, pra duhet gjetur një zgjidhje dhe unë jam absolutisht që të mos ketë dy punësim. Mund të jenë orë të lira, seminare të cilët pedagogët mund t'i ofrojnë në universitetet private, por ai duhet të njihet vetëm në një universitet si punësuar. Dhe ajo duhet të vendosi nëse ai do qëndrojë në universitetin publik apo të kalojë në universitetin privat, sepse universitetet private i kanë marrë frymën këtyre studentëve që sot protestojnë dhe janë në universitetin publik. Unë falenderoj për opinionet dhe për analizën. Faleminderit.